Nga dita djeshme në shkollat nëntëvjeçare ka filluar zbatimi mësimit të alternuar për klasat e 6-ta deri në të 9-ën. Sipas një skeme të prezantuar nga Ministri i Arsimit e Viskushi, në javën tek, pra javën e parë dhe të tretë të muajit, dy ditët e para të javës nxënësit do të jenë në mjedise të shkollës, ndërsa tre ditët e tjera online. Në javën çift, pra në javën e 2 dhe të 4, ditët do të këmbehen. Ditën e parë të aplikimit duket se janë hasur probleme të shumta për zhvillimin e procesit mësimor, ndërkohë që vetë nxënësit e shohin si të vështirë këtë praktik, bazuar edhe në përvojën e një viti më parë. Sepse është më mirë që zhvillohet mësimi me nëpër klasa se nëpër se online është më pak më vështirë. Më mirë që është në shkollë, edhe më pëlqen më shumë kështu. Është më vështirë ta zhvillojmë mësimin online. Edhe prindrit nuk e fshijnë pak nejcim për këtë skenar që po aplikohet. Ata vlerësojnë se nuk mund të përvetësohet mësimi në distancë, ndaj nxënësit duhet të jenë pranishëm fizikisht në klasë. Pandemia është shumë e vështirë për ne si prindër, edhe për gjithë, për fëmijët shumë e rrezikshme. Shkollat nuk e besoj se janë dhe shumë me higjienë të madhe, po dhe mësimi online nuk është një gjë që e vendosin ne, është janë të tjerët më lartë që e vendosin, nuk e di në do jetë mirë apo jo. Sepse fëmija nuk mëson shumë, e para, e dita, është difishim i prindit, pra për neve është shumë kërkesë. Unë si prind, edhe vitin që kaloj, po të njëti problem. Sepse ne prindrit do detyrohemi që të punojmë me fëmijët, sepse nuk i kapim mësimet ashtu siç duhet. Dhe shpjegimi nuk është i qartë. Tash i do bëjmë ashtu si e ve rregull qeveria, po fëmijët kanë nevojë të vinë në shkollë. Ato me zorë shpjegojnë këtu, jo ta marrën nëpërmjet online. E mira është qeveria të marrë masa për shkollën, që të jetë jo tamam. Të jenë rregullat si është për të qenë. Si janë dy gjëra që nuk shkojnë. Edhe ajo nuk bëhet mirë mësimi, po dhe smundja bën punë e vet. Edhe kështu që nuk dim ça mund të shoh. Ato që e kanë dha, ato që e kanë vendosur, ato e din më mirë. Në varësi të situatës së krijuar nga pandemia COVID-19, do të vendoset për vijimësinë e procesit mësimor. Ndërkohë që mësimi alternuar ka krijuar pak ndajsi që në nisje si të prindrit ashtu edhe tek fëmijët.